Kështu. Alo. Përshëndetje. Po, përshëndetje, zonjë, nga telefonon? O, nga Prishtina, Noza, bukurushe, Noza. Noza, si të kemi, Noza? Mirë, faleminderit, ti. Mirë dhe unë, mirë, faleminderit. A je mirë, a je lodha? Jo, mu lodha s'pak, mirë, e nisëm sot e hane, bashkë me juve u knaqëm. Hane, faleminderit. Më thuaj, kush i ka fajt nëse vendi shkon në zgjedhje? Unë të kallzoj kush i ka fajet, milionerat i kanë fajet, tjetër s'ka. E qëta parafolësa që po folin, janë ka tradhtu, pse po ja marrin paret qëtina Albinit, mos ja marrin hiç, as shtesat e fmive, as penzionet, as hiç kurgjo. As që s'ko kanë të knaqën me to. To duhet me ardhë mëre shka janë tu folë mëre, ku ku nona jem, a di, a lexojnë këta njëherë, veç të di. Po? Ka u bënë këta gjithë këtë pasuni edhe hënë thojnë, ja Albini keq. Mm -hmm. Turp, turp për besë. Zanaza, faleminderit shumë. Përshëndes zemër, kalofsh mirë. Edhe unë ty shumë, moj zemër, shëndet.